Sfida e ndërtimit të një kasolleje gjatë kësaj jave e caktuar nga Agai ka shkaktuar debate dhe batuta të premte në Primen e Ferma VIP. Ndërkohë që në klip u transmetua momenti kur fermerët ndërtuan kasolle, ku morën pjesë thuajse të gjithë banorët me përjashtim të Albanos, Rigelsës dhe Valterit. Ky fundit tha se kishte vënderën. Kjo e bëri që Albano të lëshonte një tjetër batutë ku tha se Valeri i bën të gjitha, madje ai ka vrarë edhe Detin e vdekur. Valeri i bën të gjitha, Valeri ka vrarë Detin e vdekur. U shpreh Albano. Nga ana tjetër, Primi i tretë i Ferma VIP ka nxjerrë lojën mes fermerëve, të cilët kanë nisur dhe sulmin ndaj njëri-tjetrit dhe gjitha ka ardhur për shkak të rrengut të Agait të hënë që lan pas, ndërsa fermerët po jepnin mendimin e tyre se kush del sot. Valteri, duke llogaritur pjesën që sot votohet për më të preferuarin, theksoi se këtë premte nuk del asnjë nga ferma. Por menjëherë ka ardhur reagimi i Albanos, i cili duke parë komunikimet në studio e cilësoi Valerin si spion, duke thënë se kështu e thë rastin të gjithë në fermë. Është hipokrizi si nga ana e Buckos, si nga ana e Florit, që tha se kush nuk përfshit tek ndërtimi i stallës. Shoqëri zoti Agai ka vendosur 2000 kamera. Kush ka dëshirë të shkojë tek ndërtimi i stallës, kush nuk do të mos shkojë. Valeri i di çdo gjë se është spion, kështu i kemi të gjithë në shtëpi, tha Albano.